t'ju pyesja, ju keni qenë sot në aktivitetin ku ka qenë i pranishëm dhe rektori Universitetit Albert Qarri që ju akuzon se e keni qelluar me grusht dhe e keni ofenduar? Përshëndetje dhe faleminderit që më dha mundësi që unë të shpreh opinionin tim lidhur me çfarë pretendonte rektori Qarri. Rektori Qarri, siç ju tha, ka prej 3 vjetësh që ka nisur një sulm politik, një sulm parimor ndaj bashkëshortes time. Rektori Qarri, në çfarë më dëgjoni? Më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë shumë mirë. Po, ju thoni sulm një sekond. Rektori Qarri nuk është goditur dhe nuk ka marrë asnjë ofendimi. Rektori Qarri, siç u thash pak më parë, ka 3 vjet që është në ndjekje penale për rreth pasueshme në denoncime që kanë bërë në prokurori. Dhe zoti dhe zotri, më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Po, aktualisht zoti Qarri po hetohet nga prokuroria e Vlorës për shpërdorim detyre për falsifikim dokumentash, sepse ka falsifikuar firmat e profesorëve amerikanë për përfitime private. Dhe unë i kam dalë hapur zotit Qarri dhe i kam bërë denoncime dhe kalzime dhe prokurori, edhe pse prokurori e Vlorës 2 herë i kam bëllur, tani është duke e torë seriosisht edhe me ndimën e prokurorisë përgjithshme. Pra, zotit Qarri, duhet të them, ka një problem me veten e tij, se nuk është në mirë dhe nga gjendja mendore, se edhe në praktë përfundimit mandatit, dhe kështu që ka nisur nga këtyre gjëra ka nisur një sulm ndaj bashkëshortes time që është pedagoge në universitet. Unë edhe pasherë kam denoncuar zotin Qarri, ashtu si çdo qytetar që pagon taksat në këtë vend. Unë jam avokat në profesion, si çdo qytetar që pagon taksat në këtë vend, ashtu dhe unë, dhe kam dashur gjithmonë që të informojmë nga universiteti nga zotin Qarri për abuzimet që ka bërë ai duke vjedhur nga fondet publike, abuzimet të cilat unë kam paraqitur rreth pranë her pasherë, pranë Ministrisë së Arsimit, pranë zyrës anti-korrupsion te kryeministri Edi Rama. Kështu që rektori Qarri është duke rrëtuar nga prokuroria dhe sot ai ka krijuar ai një incident duke më kapur për krau dhe më ka thënë që do shikosh çfarë do të bëj për denoncime që më keni bërë në prokurori. Aty nuk ka pasur asë goditje, asë gjë, aty ka qenë vetëm më thjesht një shkëndim fjalës. Lasë gjimë shumë, po nuk e kuptoj përse ai zoti Qarri do të bëj publike këtë fakt. Kjo është një rast në rutinë, ashtu si që mund të shkëmbejnë fjalë dy njerës të cilët kanë konflikte, mund të themi konflikte gjyqësore. Kështu që në qëse zoti Qarri e bën këtë intervjist për të goditur bashkëshortën time, i të heqi bashkëshortën time nga puna, e bërë shumë gabim, sëse zoti Qarri, sajtë njerë më pak, ka shkelje shumë të mëdha dhe është për të arrestuar nga prokuroria e Vlorës nga krimi ekonomisë. Në qoftë se ju doni të verifikoni këtë çfarë po them unë në intervistë, unë jam gati që sot të dërgoj dhe ju të interesoni me gazetarët tuaj në prokurorinë e Vlorës që zoti Qarri po hetohet dhe është në prag, po mos themi është në prag të arrestimit. E kuptoj. Ka shkelje shumë të rënda. Kështu që ai nuk mund të fshihet dot pas denoncimeve të mia, pas këtyre akteve të shëmtuara që bën. Unë jam një person që vin nga një familje shumë e nderuar zonjë, ai familje që ka bërë historinë. E kuptoj zoti Cakrani. Familje që ai nuk ka, jo ai pas jemi tjetër, nuk e bajton sot në emrin Cakrani. Në emrin Cakrani zonjë është një emër me histori dhe ai nuk e bajton sot ai dhe sëra e tij, ai duhet të kanë kaptuar institucionet e vendit. Zoti Cakrani, të lutem, mos kalojmë, se jemi në lidhje të drejtë për drejtë, jemi në televizion, nuk jemi duke bërë një bisedë normale. Dua t'ju pyes, pra ju thoni, deklarata juaj zyrtare është që thjesht keni patur një debat dhe nuk e keni goditur. Dhe nuk e keni goditur. E kuptoj. Që zoti Qarri më ka kapur përdore, unë me kam shtytur, i kam thënë më lësho, më ka thënë që shikosh çfarë do të bëj për denoncimin që unë i kam bërë në prokurori. Kjo ka qenë gjithë. E kuptova, dhe një gjë tjetër, e kuptova, edhe një gjë tjetër, ai gjatë lidhjes telefonike që ne patëm pak më parë, zoti Qarri pretendon se ju jeni personi që i keni vënë zjarrin makinës së tij. Dhe që po i... Në prokurorin nesër, për këtë ngjarje, më falë, do vitë marrë dhe kasetën tuaj, do shkën në prokurorin nesër. Nuk e di, po kjo ishte akuza, tha që ju jeni autori i kryesor i dyshuar për sa i takon vënjes së zjarrit automjetit të tij, dhe që keni 3 vjet që e bezdisni, e ngacmoni dhe prej disa ditësh madje keni dërguar mesazhe kërcënuese. Kështu tha, po i referohem fjalëve të tij. Më falë, më falë.
Shqiptuan. Ti bëj publike, ti bëj publike unë për e unë, unë si kujtim Çakrani, ja kam bëj publike në gazet me emrën i emrë të gjitha shkendet e këti zotri, të gjitha abuzimet financiare që ka bërë. Sa për makinat që pretendon aji, unë nuk jam i këti niveli të mere me makina, unë jam drejt, hapur me prokurorin, me emrë, me një emrë, asë me anonim, nuk jam shërë asin e sas anonimati. E këto, ju keni për padin zyrtare në prokurori. Këtë padin dhe abuzimet që ju pretendonin për zotin Qari, keni prova, keni pareqitur prova në përmjet bashkëshortës tuaj që është pedagoge? Po jetojnë prej muajsa, prej 2-3 muajsa prokurori, dhe për sa ka thëmë për makinat, unë në esëm do shkën e prokurorin e Vlorës dhe do bi kazin penal për lidhur me këtë që fa ka thënë. E kuptoj. Kështu që zonje nderuar, si ko që fa ka thënë rektori, nuk që ndronë asgjë, lidhur me kazinit penal që do të akmeret rektori, unë u abri publike, mos u atërgoj të anini që ose më dërgoni i numri meni, u atërgoj të gjithë kazimi që ka fillu unë dhe procedimi që ka filluar prokuroria lidhur me rektori Qari. Rektori Qari është në prakt arestimit. Është për abuzimet që ka kryer. Kështu që është e kohë që mund të marrë media të dalin për një incident që nuk ka filloj kuptimi, nuk ka filloj vere se njerëzit shkëmbehen fjalë, nuk ka filloj asnjë. Dakord, zoti Çakrani, është më së qartë, besoj ju dha mundësin të jepni dhe ju variantin dhe versionin tuaj. Ju falenderoj shumë për këtë lidhje telefonike. Natyrisht çështja do të mund të ndiqet edhe nga kolegët tanë që janë në Vlorë, do të shohim se si do të shkojë pra kjo ngjarje dhe në një farë mënyrë kjo përballje. Kemi qenë me kujtim Çakranin, pikërisht personi që u akuzua nga rektori Albert Qari, rektori i universitetit, se e kishte qelluar me grup.